Përshëndetje të dashur televizionist të televizionit të reja që takojmë sërish në edicionin informativ. Në blokun e parë të lajmeve të sotme me sirave do të ndiqni. Lideri LSD-m Zoran Zaev shpalli emrat e kandidatëve të parë të 30 të kandidatëve për kryetar të komunës. Ligji për shtetësi pritet të debatuat me flamurin e Europian. LSD-m Jaqi Veritare mbrëm në këshillin ekzekutiv vendosi për disa nga kandidatët për kryetar të komunave për zgjedhjet lokale që duhet të mbahen në gjysmën e dytë të tetorit, njohton portal. Kandidatët për kryetar të komunave nga LSD-m është edhe kryetari aktual i komunës Mavrov Rostush Medat Kurtovski, kurse për shkupin Petar Shiligov. Kryetari LSD-m Zoran Zaev në konferencën për Shqip theksoi se në bazë të anketave kanë zgjedhur më të mirën. LSD-m është më e mira për Republikën e Maqedonisë së Veriut, tha Zaev. Ai tha se në Haraçin, Ohër, Kislavodë është bërë shumë dhe se ka rezultate të cilët nuk kanë qenë prezente me vite. Zaev paralajmëroi se do të ketë edhe anketë të dytë dhe të tretë sepse për to janë të rëndësishme të gjitha aspektet dhe si mendojnë qytetarët. Njoftoi se janë dorëzuar 630 kandidatura për kryetar të komunave. Zaev thosë se LSD-m-ja janë favorit për këto zgjedhje. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev dhe ministrja e Punëve dhe Politikës Sociale Jagoda Shapaska në konferencën e përbashkët për mediat e prezantuan propozimin e ri për sigurimin material të personave të papunësuar për shkak të privatizimit të ndërmarrjes së pronës dominante të shtetit. Me këtë propozim ligji i cili u miratua në qeveri, janë përfshirë edhe 1100 të falimentuar shtetës për të cilë marrin kompenzim ujor për 9.222 denar, për katësisht 34% nga neto paga mujore. Me ndryshimin e fundit pothuajse 13.000 persona do të marrin kompenzim mujor deri në punësim apo deri në pensionim. Kjo qeveri, duke filluar që nga mandati i parë në vitin 2017, me disa zgjedhje ligjore siguroi kompenzim financiar për persona të papunë, raporti punës të së cilës është ndërprer për shkak të falimentimit, likuidimit dhe tepricës teknologjike për katësisht të falimentuarve. Me këto zgjedhje ligjore u siguruan 11.420 bashkëqytetarë të Antazajit. Ministrja Shapkaska tha se propozim ligji është përgatitur në komunikimin të drejtë për drejt me qytetarët, si dhe nga analiza e kërkesave të dorëzuara deri më tani, sipas të cilave disa u kanë munguar vetëm disa muaj që të plotësojnë kushtin prej 15 viteve, raporte pune me ndërmarrje me pronësi dominante të shtetit për shkak nuk kanë mundur të realizojnë këtë të drejtë. Pas pamundësisë që propozim ligji për nën të shtetësi të kaloj në Komisionin për mbrojtje dhe siguri, për shkak të blokadave të opozitës maqedonase, draft versioni ligji të është dorëzuar në qeveri që të miratohet dhe të ritërgohet në kuvendin me flamur europian, shkruan portal. Propozim ligji i propozuar nga Koalicioni Aliansës për Shqiptar dhe Alternativa është në renditje në seancën e sotme të qeveris dhe pritej që të votohen gjatë ditës së sotme. Deputeti AŠ-së Syria Rashiti tha si një hap i këtill vjen pas blokadave të opozitës maqedonase në Komisionin për mbrojtje dhe siguri. Ai tha se dërgimi i ligjit me flamur europian është pjesë e marrëveshjes që kanë arritur me qeverinë. Ju e dini se ne kemi pasur marrëveshje me qeverinë për të tekaluar dallimet rreth propozimit tonë të parë dhe provuam edhe ato marrëveshje që ta zbatojmë përmes procedurave në kuvend, duke ndryshuar propozim ligjin e parë që kishim ne. Pas pengesave që ndodhen duke kryqëzuar rregulloren e kuvendit, ne thamë se kemi edhe alternativa tjera ne si do të miratojmë ligjin. Pra, ligji mund të miratoj si propozimi qeverisë me flamur europian. Ajo që është në interes e opinionit, mund të themi se në formën më pastruar të ligjit, konform marrëveshjes që kemi arritur me qeverinë, u kemi të rrëzuar në qeveri dhe presim që ato sot të kenë edhe në tavolinë dhe gjithçka presim që sa më shpejt të sjellin dhe të propozojnë ligjin në kuvend. Ashtu si që mi marvesh me flamurin e Europian për të ikur të gjithë mundësive për të blokuar ligjin. Ajo që presim gjithashtu është se në seancën e partë të radhës, më 15 korik, ligji të jetë në kuvend dhe mundësisht të jetë edhe pjesë e rendit të ditës në seancën të para parë, deklaroi Rashidi. Vazhdojmë me lajmet në komunën e Dibrës, vazhdojmë vaksinimi dhe revaksinimi i popullsisë. Në konton e veçantë të komunës arritën donacionet
nga mërgjimtarët tan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto dhe lajme të tjera më njëherë në vazhdim. Në spitalin e Dibrës më sakt, në spitalin modular në Dibër vazhdon vaksinimi i popullsisë kundër COVID-19. Sipas udhëheqësit të spitalit realizohet vaksinimi i personave pa termine të caktuara dhe personat të cilët realizojnë revaksinim. Interesimi për të vaksinuar rritet nga dita në ditë nga ana e banorëve të komunës Dibër ashtu edhe nga banorët e komunës Qendëshub. Sipas kompetentëve, paralelisht me vaksinimin i cili realizohet edhe në teren, ka edhe kalendar për rivaksinim të personave me vaksinë Sinovac dhe AstraZeneca. Ekipi spitalit të përgjithshëm në Dibër realizon vaksinim pa terminin e caktuar edhe në komunën Qendëshub. Komuna Dibër ka hapur konto të veçantë të shiro llogarisë të komunës e cila ka të bëjë me pagesën e donacioneve. Kryetari i komunës Ekuran Duka informoi se pas vizitës që kishte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe takimi me mërgjimtarët, është premtuar një lartësi e mjeteve për projekte domethënëse në Dibër. Duka në vefaqen e tij informoi se në shiro llogarinë e komunës në konton e veçantë për donacione kanë arritur 20.000 dollar nga ana e biznesmeni dibran Abib Sela. Si pas kryetarit të Dibrës, pritet edhe donacionet të tjera me të cilët do të realizohet faza e parë, por edhe projekti për furnizimin me ujë të qytetit të Dibrës, i cili duhet të jetë 200.000 euro. Komuna dhe kryetari faleminderojnë të gjithë donatorët, për ndryshe komuna bën përpjekjet që të realizoj projektin me qëllim të furnizimit pandërprer me ujë për tërë qytetin e Dibrës. Në komunën Mavrovë-Rostush vazhdon realizimi i projekteve të cilët kanë të bëjnë me përmirësimin e infrastrukturës rrugore. Komuna Mavrovë-Rostush informon se janë realizuar asfaltimi i rrugës tek fshati Janqe në pjesën e urës tek Radika. Kjo pjesë ishte shumë e dëmtuar e rrugës tonë përfaqësuesit të komunës. Gjithashtu janë realizuar edhe asfaltimi disa akseve rrugore të fshatrave të tjerë. Aktivitetet do të vazhdojnë me qëllim që të përmirësohet infrastruktura rrugore e cila është në interes të popullatës së kësaj ane. Në komunën Qendëshub në fshatin Kojaçi rritet numri vizitorëve të shtëpisë muze të familjes të themeluesit të Turqisë moderne Mustafa Kemal Atatürk. Përfaqësuesit të komunës informojnë se turistët janë nga vendi jonë, por vijnë edhe nga Republika e Turqisë. Sipas po të njëjtit burim për shkak të pandemisë vitin e kaluar numri vizitorëve ishte më i ulët që vizituan këtë shtëpi muze, por këtë vit ka një rritje të dukshme të turistëve që vijnë dhe vizitojnë këtë shtëpi. Gjatë muajve të arshëm pritet edhe më tej rritja e numrit të turistëve që do të vizitojnë në këtë fshat Kojaçi ku gjendet edhe shtëpia muze, cila u bë nga Ministria e Kulturës së shtetit tonë si dhe Agjencia Turke Tika para disa viteve. Të theksojmë se në fshatin Kojaçi ka paralajmërime për ndërtimin edhe të objekteve shërbiese të cilët do të rrisin turizmin në këtë komunë rurale. Komuna Mavrovë-Rostush edhe këtë vit do të realizoj disa aktivitete në lidhje me verën kulturore Rekana se 21, por si shta informoj kryetari kësaj komune Medat Kurtovski, nuk do të mbajt aktiviteti njohur i pitiatës, pasi që duhet të respektojnë masat e pandemisë kundër COVID-19. Pitiata respektivisht përzgjedhja më mire pitës të rajonit të Rekës nuk u mbajt as vitin e kaluar për shkak të pandemisë. Gjatë viteve të kaluara, interesimi e veçmas për turistët vendas ishte i madh për pjesëmarrje në ditën kur pitiata mbajte në Rostush. Për ndryshe në kuadër të aktiviteteve verore, në komunën Mavrovë-Rostush do të mbajnë aktivitete sportive në futboll të vogël. Siç kemi informuar, do të mbahet edhe dasma e Galishnikut në fshatin Galishnik të komunës Mavrovë-Rostush. Shikues të respektuar, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen. Ju uroj shikim të këndshëm me programet tona televizive. Bashk, miru pafshim.